Dy automjete u dojgjë në orët e para të mëngjesit të kësaj të enteje në Vlorë. Makinat në pronësi të biznesmenit Arjan Gogo ishin parkuar për para lokalit të ti në fshatin Nart, kur u përfshin nga flakët. Si pasoj e zjarit, të dyja makinat u dojgjën plotësisht. Zjarvonja ishte e qëllimshme, hetuesit vunrej në kamerat e siguris një person të maskuar i cili spërkati me lënd djekse mjetet e më pas u vendosi zjarin. Ende nuk dihen shkaqet e ngjarjes, ndërsa pronari ka mohuar të ketë konflikte me persona të tjerë.